Mi shoqe ja. Çfarë faj ka mund po, jo, tu Orike? Je në me rafa se s'mund të vëllati ndaloti. E po pra. Ai jo, erdhi Romeo, erdhi Romeo dhe i the direkte. Se puçi puçi ja, më thot Roza puçi puçi. Ai raportove. Ai raportove. Po nisha tuta. Ne, tuta, tuta. Mos e raportoj, s'mund të ta them. S'mund ta them çfarë bën. Raportoj e zemër për çdo gjë. Se zihesh ta puçi puçi kjo. Little girl, shkove raportoje për çdo gjë. U fut e boni gabimin që u fut mes, po unë se ndaloj dot. Po normal që do futet mes, sepse ti e raporton, Heidi. Mirë, do jam qef. Ne ishim duke folur bashkë. Do jam qef, po them. Po jo me jam qef, mi shoqe, po sa vjen tjetri direkte, ma, shi qa po bonim. Ti ke ardhë vetëm këtu, apo ke ardhë du të marrësh mas brek vetë Romeos? Unë jam shumë vetëm, jam shumë përshirë. Ke ardhë vetëm, nuk po e shikoj, vajzë dashur. Do të iki, në këtu. Erdha u ktheva në dhonë dhe marrë komente nga Romeo. Po si chihuahua. Kush është chihuahua, mi thonë? Dhe ka prit dobër man, si amar me chihuahua, me këtë të fol këtu mi, goce. Ti si chihuahua, me këtë të fol, si ka prit dobër man, unë, si jam goce chihuahua, unë, kujdes kur flet. Po ta sërë dhe njerë, s'ka lidhje chihuahua me Rozalatin. Në regu, se dobërmanin e kam bajt disiplin, s'ka lidhje chihuahua. Ke lidhje, ke lidhje. Ti Romeo, ti Romeo, mos haj kotë, mos haj kotë kur flet, kaj. Iga. E, të burdo. Iga, iga njeri kesh, iga njeri kesh. A o Romeo, mos në qaj kokën mu më to i njeri kesh, se flasë unë me tjetërën, me gotë zonë ti, për qa vjen edhe thu njeri kesh? Unë me ty nuk u ka pa fare. Po lere atë si nga si nga, mos më atërgo mua, mos më atërgo mua, mos më atërgo mua atë si nga si nga. Unë kape me gotë zonë, ti qa ke, ka ardhur të marët, mas te janë, mas ripitat. Apo së shë zonja vetës me të batu vetë? Nuk do në nëjë klip, do klip, që do? Kaq, po jo më fare ti ma zarom pëse më thuaj keqe. Nuk ka vlerë kjo gjë, je keqe, është mendimim, je keqe. Nuk ku mora fare me ty, dhe nëse jam e keqe, do t'jap arsye të jem e keqe me zarë, nëse do të bëjmë të keqe. Fol me mori në shpiti, ose me derë. Ik, shko, pu thua ne. A, ik, a, këtë me pasur? Fuck off! Fuck off! E, të fut hundët mua betet e grave, fute kokën posh fustanit grave, fute. Pike zez, unë të fol me tjetërën, vjen ky na fut hundët, ky ka poshi. Qa po hanti? Fruta. Bëjnë këtu kaposhin kotec pulave. Diti Heidi qa do të thot me bë kaposhin kotec pulave. Shko dhe thuja, mi që raporton të gjitha. Thuja dhe të shprejen. Qa i raportoj, o gotë, po i. Thuj, tha Rozalati. Thuj, tha Rozalati. Kemi thirë që u. Kemi që u të dy. Kemi që u të dy që. Se cilë nga ne të dy ka pas probleme me ty. Se sa e erdi direkte duke e raportoj. Duke qeshë me dhënë gjepa, po e të shimë. Aman, orike, të utë. E ka pas. Ka pas unja me njënë i tjetërin për para, ditët e tre. Po, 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 Mos u fut në për kur jam të debatu. Çfarë po debaton, mos është për çesë, s'është debatu. Ishte për çesë, ishte për çesë. Po ishte gjithë ishte budallik. Ishte budallik, ishte budallik për çfarë po debatonin. Jo, jo, se më vrau ajo. Çfarë po kopjoni? Po kopjoni atë tha dhe sina sina, po lere sa. Kjo është lancuar në fut kosto më ndonjë. Po kishte hyrë para ai. Po ai. Gjatë ai se njëri kesh, ai zi. Je njëri zi. Ku kape mund me tjetrën, ti nuk e pse futu. Mos e përdor ti gjën se njëri zi, po i. Na kaposhin kotec pulave. Ne kotec pulash duke u zonë aty, vjen ti na bën si kaposh. Ai jep Terezi më çon. Ke qef, po ikë çon shikosh shtratin tan, shikosh Terezin tatë, o burr, ai e burr merresh me grat. Fut hundët në sherrë grash. Ti je një vizor. Je një rikesh. Po e. Lëre me viktim lesi, po viktim lesi. Fut hundët. Ai futu një gjumë atë. Si gjumë. Vetëm atë respire lumtur kur jeti në gjumë, zemra. Kur jeti në gjumë janë të lumtur njerëzit. Së do njeri këtu brënda, a e di, s'ke dashuri këtu brënda. Po kush hajtëm? Gjeta, e. Se i sa mirë mund ndjesh kur s'ke dashuri këtu brënda nga njeri fare, zero. Ja, se kemi ashtë puna jote, ta majmë këtë shpi dhe venin me dashni. Po jo, me ta majmë e sere. Se kam qëllim vetë vetë unë atë, Romeo, veshaj. Së do njëri, nuk të do njëri shpi. As kjo së do. Mos fusë shumë dhe jo, mos fërë për mu, Romi.
Fukini që keni me njëri tjetrin, bëni që dur. Fal, jepi, jepi. Mos më venë me. Shko mas fustanit, shko mas fustanit grave, Romeo. Igo, Roza, zepër qeshu, Roza, jepër qeshu. Kusho, ajde. Kajsh, ne flasim këtu mua bete gocash, vjen dhe fut hunda dhe fut spica. Qa po jep mesaj për jashtë? Kush po meri me ty, ma? Ajde, ajde, po jep mesaj për jashtë. Kush po meri me ty? Ne kishi mua bete grash këtu, kush po meri me ty, more? Fis, se vje dhe bën gjelin kotec pula, ne po mereshim goca këtu. Ti ca dreqin keq që fut hundët dhe më thu mua i keqe. Këthe unë amuri, fona amuri. Hare kusho. Qat. Se avlen me të ofendu, se i bje me ull vetën pas taj, sepse budalit të zhyt në budalaliku në vetë. Ik tani, hajde. Kaq. Gjo këshilën e gjyshe statët, gjoje. Po iko, o njeri zi. O njeri zi, o shpirti zi. Bravo, o mbretëresh e arsirës. Mbretëresh e Ersirës. Ti e mbretëresh e Ersirës, ti s'do djel, do vetëm natë Ersirës. Njeri keq. Gjena një ofendim me bazë. Gjena një ofendim me bazë, Romeo. Mbretëresh e Ersirës, da në thë që ditë një unë, ashtu e mbretëresh e Ersirës. Gjena një ofendim me bazë, mu t'ja fut ko. Jesi ato kuklat, je personaj që keq të kuklat, zëma. Yes, fix, fare, shko ta një mërë me fustanin e grave. Fol me murin, andi, s'do njeri në shpitu, hajde. Antipatik. Ajte më këtu, ajte, pasi teknika, ajte këtu, Sara. Ajte, që me bëhë këtu? Ajte këtu. Erdo. Sa jërë do, të tua, papë, sa jërë do, hajde vjetë. Më spytë farë. Jo, jo, jo.